Arnor, mirëmëngjes, mirë se erdhe. Mirë se gjeta, mirëmëngjes edhe për juve dhe për gjithë shikuesit e emisionit tuaj. Faleminderit shumë për ftesën. Kënaqësi të kemi këtu. Fillimisht si je me mëngjesit ti? Mirë, pasën edhe punoj në ora 8 shku me ka në orarin e punës, kështu që jam pas kemi zgju pak më herë, po që gjithsesi mëngjesin e pas këtë zakonshëm. Sidomos kur kemi me fol për tema të mira, siç është kjo ditë sot me ja vlen më çu edhe herë. Na trego më shumë për atë projektit, si po shkon organizimi, do filloj pas 2 javësh apo jo? Po. Projektet e rinjët në teknologji, hapat e pari ka pasur disa muaj më herët, ku janë hedhur edhe idetë e para të këtij projekti. Janë hedhur idetë nga anëtarët e Kuvendit Rinor të Prishtinës, ku kemi punuar jashtëzakonisht shumë për këtë projekt. Mirë po, nga njerë nuk mjafton me punu vetëm me dashuri të madhe, me përkushtim dhe me vullnet këto faktorët e cilët e karakterizojnë organizatën Kuvendi Rinor i Prishtinës, nëse nuk e kemi përkrajën e institucioneve tona. Mirë po, fati kësa here ka qenë në anën tonë, e kemi parë thirrjen cila është hapur nga Komuna e Prishtinës për përkrajën e projekteve të ndryshme dhe kemi aplikuar pikërisht me projektin të rinjët në teknologji. Fatmirësisht jemi pranuar, projekti jonë është përkrajur në mënyrë financiare dhe në mënyrë morale nga Komuna e Prishtinës, të cilën unë falenderoj përgjithësisht. Edhe kështu kemi vazhduar gradualisht duke punuar më shumë për projektin të rinjët në teknologji. Temat të cilat janë pika kyçe të këtij trajnimi janë kontabiliteti, marketingu digital dhe pastaj është teknologjia me programim. Këto janë ato 3 pika kryesore të cilët do të trajtohen nga profesionistët e fushës përkatëse, të cilët do të ndajnë ekspertizat e tyre dhe përvojat me pjesëmarrësit të cilët ne do t'i përzihelim. Të rinjt mund të aplikojnë, apo jo? Kishte një moshë të caktuar, cilat janë ato të rinjt që mund të aplikojnë? Grup mosha e caktuar është nga mosha 16 dhe 24 vjeç. I kemi vetëm komunën e Prishtinës, të rinjt në komunën e Prishtinës. Aplikimi është në webfaqet tona kryesore në rrjetet sociale, përkatësisht në Facebook dhe në Instagram, të cilat fatmirësisht u rikthyjnë sot në Malezim. Edhe këtu e vrem sa është e rëndësishme. Sa e diskutuar më herët këtë punën e Facebookut. E vrem sa është më rëndësi teknologjia përveç atyre jo të mirave të cilat i ka, si varshmëria e pa mbrëm, sa jemi të varur, i ka dhe ato benefitet e veta të cilat mund të shfrytëzojmë secili për nevojat e tyre personale. Aplikimi është japur në faqen Kuvendi Rinor i Prishtinës, me këtë emër në gjejnë edhe në Facebook edhe në Instagram. Momentin që klikojnë tek faqja Kuvendi Rinor i Prishtinës, është aplikimi në Google Form, ku ata i mbushin të dhënat e tyre, si një mini CV i vogël dhe pastaj seleksionohen pjesëmarrësit të cilët do të jenë pjesë e trajnimit tonë. Vlen cekë që trajnimi është falas, do të afrohet falas për të gjithë rinim prishtinase, edhe këto dhe me thonë janë ato pikat kryesore që presin që kemi pas shumë aplikime, po fatkeqësisht do është një numër i limituar, kemi 30 deri në 40 pjesëmarrës, varësisht edhe prej masave të pandemisë të cilat vazhdimisht po ndryshojnë. Do filloj pas 2 javësh të implementohet tamam, dhe do zgjas rreth 2 muaj apo jo? Aplikimi është deri në ditën e shtunë, kështu që inkurajoj gjithë rinin që është duke na ndjekur në këto momente të aplikojnë, sepse me të vërtet ja vlen të jenë pjesë e këtyre trajnimeve, sidomos kur afrohet falas. Aplikimi është deri të shtunë me datën 9, ndërsa trajnimet do të fillojnë pas 2 javëve, të cilat do të bëhen çdo të shtunë në lokacionin ende nuk e kemi vendosur mirë, a do të jetë në bibliotekën Hyze Selimani apo në disa sallat e komunës të Prishtinës, po këto besoj që do të jemi edhe në dakordim me pjesëmarrësit. Pastaj normalisht, detajet tjera do të tregohen. Përse duhet vinë të rinj? Pak a shumë ti e shpjegove se ka të mira edhe normalisht ka aty trajnues që do ndajnë eksperiencën e tyre, por le të themi çfarë benefite tjera ka kjo. Zakonisht, kur kemi qenë atë fazën e përfundimit të shkollës mesme, secili në përfundimin e saj kemi pas idenë se ku do shkojmë në orientim në karrierë. Zakonisht kemi profilet ndryshme, shkojmë aty ku na thot zemra edhe mendja. Po jemi edhe në dyshje. Edhe me dyshje. Pikërisht trajnimi jon i ka profile të ndryshme. Kemi pjesë që ka të bëjë edhe me gazetari, me marketing, në pjesën ekonomike, shkencave kompjuterike, do me thonë profile të ndryshme. Kjo është e mira që gjithë pjesëmarrësit mund të mësojnë nga secila nga pak dhe mund të ato njohuritë të cilat i marrin tek ne mund të shërbejnë në të ardhmen. Disa prej moduleve të cilat do të trajtohen tek ne, përveç këtyre 3 pikave kryesore, është edhe të folurit në publik dhe mënyrat e komunikimit, pastaj kemi marketingun digital,
ndërmarrësia, menaxhimin e financave, menaxhimin e ndërmarrjeve të ndryshme, pastaj ato teknikat se si bëhet një biznes, se si vjen deri tek burimi i financimit, i kemi edhe çështjet legale dhe çështjen etike në teknologji e kështu me radhë. Këtu janë domethënë disa prej temave kryesore të cilat ata do të jenë përfitues. Që ka shkollë më vete, domethënë, për pak ore dhe për pak ditë, në fakt, mund të mësosh shumë gjëra. Dhe në fund do të ketë edhe certifikata, apo jo, për gjithë pjesëmarrësit. Po, të gjithë pjesëmarrësit në fund do të certifikohen nga Kuvendi Rinor i Prishtinës në bashkëpunim me komunën e Prishtinës, edhe të vlen cekët që përveç tyre trajnimeve, zakonisht kur shkojmë ndonjë trajnim, i presim ato rezultatet të cilat ne i dëshirojmë. Rezultatet të cilat ata mund t'i fitojnë janë që do t'jenë të aftë në krijimin e websajteve të ndryshme, në dizajnimin e tyre, po ashtu do t'jenë të aftë në qasjen më të lehtë të tregut. Përveç qasjeve të lehtë të tregut do të kenë edhe zhvillime njohuri. Zakonisht është mirë kur rinia e Prishtinës është aktive, ne themi qytetar aktiv, të avokojnë për komunën e tyre, duke sjellë projekte të ndryshme e kështu me radhë. Por vlen ceket që edhe do të jenë në gjendje të regjistrojnë regjistrime të ndryshme kontabël duke përdorur aplikacione softverike, që është një edhe prej pikave kryesore të këtij projekti. E përmendet që janë rreth 30 deri në 40 vende prej personave që do zgjidhen. Si do ndodh selektimi i tyre, cilat faktorë ndoshta bëjnë më potencial për të qenë pjesë e trajnimit? Zakonisht ne i shikojmë ato pjesë të CV-së të cilat mbushen në Google Form, edhe padyshim që ne do të thrasim gjithë në intervistë. Edhe pastaj varet sa janë ata të interesuar në intervistë, cilat janë domethënë aftësitë e tyre të cilat i tregojnë, po besoj që nëse kemi mundësi t'ju japim hapësirë gjithëve i shkon dhe më mirë për ne, neve nuk na kushton kur gjë, kështu që unë shpresoj që ka me pas sa më shumë aplikues në këtë aspekt. Shumë mirë. Bëjmë edhe një thirrje kështu si përfund për gjithë ata që duan na ndjekin edhe një herë, ndoshta duan ta ndjekin në fakt këtë gjë. Unë i inkurajoj të gjithë rininë e Prishtinës që të aplikojnë në këtë trajnim, sepse me të vërtet ja vlen, marrin njohuri të reja, të cilat pastaj i shfrytëzojnë për nevojat e tyre personale, si në aspektin personal, ashtu në aspektin profesional, edhe mësojnë shumë tek ne, është një trajnim me të vërtet që ja vlen, edhe mbi të gjitha, unë jam shumë i lumtur ju vetëm organizata jon, po edhe gjitha organizatat e tjera të cilat po sjellin aktivitete, që të mos jemi një rini jo pasive mund të jemi, po të jemi sa më shumë aktiv dhe sjellim gjëra të mira. Definitivisht një mundësi shumë e mirë për trinte dhe po shpresoj që shumë prej tyre kanë më bë pjesë edhe me përfitu jo vetëm nga ky projekt, por edhe të tjerë që organizoni. Albana, shumë faleminderit që ishe me ne. Faleminderit shumë për juve, për mundësinë dhe hapësirën. Unë shpresoj që kena më pa për projekte të tjera të mira, të cilat janë projekte të vogla, por kanë brenda shumë dashni të madhe, punë dhe vullnet, dhe për këtyre projekteve rinia të jetë sa më përpara dhe të vazhdoj me idetë e veta dhe me qëllime që i ka në jetë. Patjetër, urojmë shumë që t'ju shkon mbarë dhe ne normalisht që kemi studion hapur për të tilla gjëra dhe na vjen mirë që ka të rinë aktive dhe që ka të tilla aktivitete. Edhe një herë faleminderit. Faleminderit. Dhe shkojmë tani me një tjetër story, në fakt do shkojmë me një intervistë me Alban Skënderaj, këngëtari i cili së fundmi është pjesë e një aplikacioni këtu. Çfarë na tha Albani, Arde? Çfarë s'na tha Alban Skënderaj? Tha që ndoshta mund të zgjerojnë familjen, na tregoi pak për koncerte, do sjell një këngë të re me Miriam Canin, po ashtu do t'i kthehet koncerte